Policia e Shkodrës ka zbuluar vendodhjen e 25 vjeqari Daniel Pepaj, i cili akuzohet se është autori vrasje së dy kushërinjve, Clement Pepaj dhe Vilson Qutaj, për shkak të konfliktit për kanabisin. Burime nga grupi e timor bëjnë me dije se i riu është lokalizuar në periferit të Podgoricës në Malinezi, ku po qëndron pas ju aratis me njëher pas krimit. Hetuesit kanë bindjen se 25 vjeqari Pepaj është i armatosur, prandaj kanë nisur negociatat për dorzimin e ti. Policia ka kontaktuar me familjarët për të bërë të mundur dorëzimin pranë autoriteteve me qëllim për balljen me drejtësinë, por edhe zbardhjen e detajeve të paqarta lidhur me ngjarjen, siç është edhe fenomeni i kultivimit të kanabisit në zonën sipër fshatit Vrit. Gjatë kërkimeve për trupat e dy të rinjve që mbetën të vrarë, policia zbuloi edhe dy parcela të tjera me rreth 50 rrënj kanabis. Pak metër nga këto dy parcela është konstatuar edhe një kasolle me kanabis të tharë dhe të djegur, që dyshojt se është asgjesuar nga 25 vjeqari pepaj për para se të aratisej. Policia ende nuk ka gjetur armën e përdorur nga i riu për ekzekutimin e dy kusherinjve, ndërko të djelën gjukata e shkodrës, la në burg babajnë e Danielit, rok pepajnë, i cili u arestua për njarjen si person në djeni për parcelat me kanabis. Në 4 vitet e fundit, policia ka registruar disa vrasje për shkak të konflikteve për kanabisin në vend. Besnik Podja u ekzekutua në Tiran, Gjok Arra në Shkoder, Eridian Pashaj në Këlcyr dhe Altin Lani në Tepelen. Më pas gjatë vitit 2017 është vrar Fation Sinaj në Vlorë dhe një vit më parë Kesi Hysa në Fushkruj. Për këtë njarje, policia zyrtarisht ka deklaruar se kanë dodur për konfliktet të ndryshme, por jetimet më pas kanë zbuluar se shkak ka qenë aktiviteti i lidhur me kanabisin.